në Shqipëri u rrit punësimi. Të dy këto raporte theksojnë se punësimi në Shqipëri u rrit për shkak të fuqizimit sektorit privat. Dhe kjo rritje kap në total vlerën prej 5.5% e sektorit privat. Falni, rritja e sektorit privat është 5.5%. Rritje cila njohu dhe rritjen e ndjeshme të punësimit. Çfarë qëndron në themel të faktit që në rast se në vendet tjera rritet me shpejtësi pa punësia në Shqipëri, kjo nuk ndodhë, por pa punësia ullet. Në themel të këti fakti është suksesi reformave dhe i modelit ekonomik që kjo qeveri ndjek. Reformat të cilat kanë bërë, kanë mbështetur fuqishëm suksesin e sipërmarrjes private. Reformat të cilat kanë bërë të mundur që për të tretin vit me radhë Shqipëria të tërheqë mbi 1 miliard dollar investime të huaja në vit. Reformat të cilat kanë bërë të mundur sipas këtyre raporteve që këto investime në Shqipëri të jenë të përqendruara më së shumti në prodhim, pra në sektor të punësimit më të madh. Zotri ministra, e gjithë agenda e ministrive tuaja duhet të shqyrtohet, të rishqyrtohet, të formulohet dhe të riformulohet në përputhje me punësimin si interesi më jetik i qytetarëve shqiptarë. Në rast se ja kemi dalë që të mos kemi rritje por ulje të tij, le të dëshmojmë ne ambicioz për të shënuar ulje edhe më të mëdha. Dhe kjo është absolutisht e mundur. Është e mundur atëherë kur ju, kur varësit tuaj të shohin pas çdo iniciative private, pas çdo sipërmarrje private, pas çdo reforme që lehtëson dhe i kontribon asaj, qytetarët shqiptarë që punësohen, familjet shqiptare të cilat jetojnë më mirë për shkak të punësimit të antarëve të tyre. Zotri ministra, rruga e cila të çon në maksimumin e punësimit është mbështetja e fuqishme e sektorit privat, mbështetja e fuqishme e prodhimit, mbështetja e fuqishme e biznesit që punëson më shumë. Ju përket ju të studioni dhe të bëni disponibël të gjitha potencialet që ju administroni. Le të nxisim ne iniciativën private në shkallën më maksimale. Kjo është një rrugë më e sigurt. Le të nxisim ne atë në çdo fushë, në fushën e mjedisit, të shtetësisë, të bujqësisë, të punëve publike, të arsimit, të kulturës dhe kudo. Le të hapim ne hapësira për të dhe të rrudhemi vetë si sektor publik. Një nga të dhënat më të mira dhe më pozitive të këtyre raporteve është se ato konfirmojnë rënjën e punësimit në sektorin publik, do të thënë zvogrimin e administratës në Shqipëri. Dhe kjo është gjë shumë pozitive. Ndërkohë që, pra, këtu dallon koncepti i ynë me konceptin
e quajtur progresist apo marxist, i cili konsideron administratën si nërmarje punësimi. Jo, administrata nuk është nërmarje punësimi dhe nuk mund tjetë. Administrata është paras gjithash dhe mbi të gjitha një sistem shërbimesh për qytetarët me numrin më të vogël dhe cilësinë më të lartë. Ky është synimi.